bari majasillit në veçanti ka veçorinë që muret e brendshme të skuqura të zorrës ti marri dhe ti rigjeneroj ato. Kësaj bime që populli i ka thënë bari majasillit ose rigoni i bardh, është i mrekullueshëm në drejtim, na ndihmon më së miri në drejtim të mbylljes atyre vatrave të ulçerave. Pra si thua, kjo bim mbyll plag në ujë. Po. Se feqja është 24 orë me ujë dhe është në lëvizje. Dhe kjo bim e bën atë mrekulli. A e kemi provuar neve pa diskutim. Pra edhe njëherë çaj, bar, pra, si kur thjesht, unë jam ku isha njëherë në malin e Gramozit, me atë gazetaren e famshme. Ajo është gazetare, po, ta quajmë. Është shumë se aq, me Alma Çupi, në malin e Gramozit. Gjetëm aty bar me silli me shumicë. Dhe unë thash, shiko, pse duhet të vuaj njerëzit, përse duhet të venë dhe në sallat e operacionit, kur bari majasillit është që nga sa del nga dera aty në Ersek, nga dera e shtëpisë, deri në majën e Gramozit. Më kuptove? Pra, kjo nuk është vetëm atje, por është edhe në shumë vende të tjera. Në të tërë Shqipërinë, kjo bim gjendet me shumicë. Ngjyrë hiri, me push dhe bën atë me aromë të lehtë. Po. Pra, kjo do të ishte e para, që ndihmon zorrën e trash edhe të rigjenerohet, edhe të mirë funksionojë. Atëhere, në rastin e këtij kolitit që ishte me kapslik, mundet të përdorim 1 ose 2 lugë çaj të vaj të lirit, se ajo omega 3 dhe 6 na ndihmon në peristaltikën e saj, por përdorim pas buke edhe një ekstrakt balsamik, ose edhe para, si ta duam, ose e hedhim në gjell, por jo me tepric. 1 lugë çaj është e mjaftueshme. Në mëngjes, unë të hedhim edhe 1 lugë çaj në darkë. Paksojmë ato mishrat për shembull dhe sidomos mishi i dhjamur, sepse nuk e tret dot mëlçia atë yndyrë të tepër dhe ajo shkon në përzor dhe shton atë peristaltikën e tyre dhe përfundojmë në një diare. Qartë. Që të kalojmë tani tek koliti. Një trajtim për shembull, për personat që unë mendoj se është i mrekullueshëm për këtë kategori njerëzish. Qartë. Ata që kanë kapslikun, shkon te kjo receta. Nëse ka dhe një qik djegje në zorë, se ajo kur del për shembull e gryen e irriton zorën në fund, përdorim kremin e hemoroideve nëse ka hemoroide, po kështu edhe për djegje, edhe nga pak propolis. Asgjë tjetër. Çfarë duhet të shmangin në përditshmërinë e vet? Ato gjëra për shembull që kanë veti rrudhse, për shembull, ky njeri që bëhet kaps nuk duhet haj pilaf orizi, fare oriz, sepse orizi ka veti rrudhse, e mbledh zorën. Duhet shtojmë këto perimet, për shembull, duhet shtojmë çik brokol dhe të mos harrojmë farat e mbira. Për këtë lloj koliti janë të mrekullueshme. Cilat për shembull? Për shembull, grur. E marr një tash plar, një filxhan kafe me grur ose 2, e shplaj mirë, i hedh në një vazë, i hedh ujë të ngrohtë, 3 ditë. Fillon ai të mbi. Të nxjerrë ato filizin e vet. Po, nxjell embrionin. E marrim, e shplajmë, e ruajmë në frigorifer. Dhe mbush na i lugë gjellë ose 2 i hedh tek ai kosi mëngjesit. Okej, pra embrione të tilla. Po, embrioni është i mrekullueshëm. Gjendet dhe i thatë 50 herë më shumë, po mund të gjendet edhe i thatë. I ka humbur një pjesë të vlerave në i thatë? Shumë pak, është ajo lagështira, po jo, tërë ato enzimat dhe ato fermentet janë këtu, ai qumshti, i ka këtu ato kriprat minerale. Është 50 herë më i shëndetshëm se ai gruri i zakonshëm. Qartë. Se ai që përdorim në përditshmëri. Fara e jonxhës, fara e brokulit që mund të përdoren, të mbira, filizat. Filizat janë shumë të mira dhe për tumorët. Bari i grurit ose bari i elbit. Janë të mrekullueshme. Shtojnë peristaltikën e zorrës dhe ma luftojnë këtë fenomen. I mund të bëjmë të gjithë vetë në shtëpi, meqense në një kavanos me ujë siç thati, vendosin farat, ato mbin, krijojnë embrionet. Ne thjesht i mbledhim ato, i mbajmë në frigorifer dhe i konsumojmë. Si për brokolin, si për grurin, elbin e me radhë. Po, ose unë djesha në lusht, ai gruri ishte tashmë gati 7 deri 10 cm. Ai bari grurit është i mrekullueshëm për këta që vuajnë nga koliti e kështu. Thjesht merre korret njom, që të mos ngrihet në këtë nivel që është sot, ai ishte i mrekullueshëm. Bari i grurit ta marrësh, ta zihesh, ta pirë si çaj. Ka plot mikroelement dhe shton lëvizjen e zorrës. Po.